Jeni të pajtimet me këto ndryshime të aprovohen proces verbalet, kush është me këto ndryshime konstatohet? Konstatoj se një zyre të aprovohen proces verbalet nga mdjeja 138, 139 dhe 140 me ndryshimet e propozuara gjatë këti taki. Faleminderit, vazhdojmë me pikën e raportimit kryetarëve të gjykatave themelore. Me qenë se veç u murën vesh kryetarët, ja kisha dhënë fjalën kryetarit gjykatës themelore në Prishtinë, edhe pse kundra ditës ka hi, Prizreni, po nashta s'prish punë me marveshi. Kryetar, faleminderit, s'pari po ta dhënë fjalën, në mënyrë që pikat shkurtat na prezenton atë çka kimë. Faleminderit kryesues, përshëndetje të gjithëve. Kryetari merr zakonisht kur jemi këtu bashkë gjithë të ekip më ranin se jetë të lashe më shumë. Kështu që është ndjerë dhe kënaqësi që kam mundësi që para jush të prezentoj raportin e punës për vitin 2014, pavarësisht që ka kaluar një kohë gjatë, konsideroj se edhe në respektim të norma juridike që parashohin detyrimin e kryetarëve të gjykatave që të referohen para Këshillit Gjyqësor, por edhe në interes të opinionit është që të dalim me një raport që gjithsesi është raport për mbledhës për vitin 2014. Kjo është obligim ligjor mbi bazën e rregullores për organizimin e mbledhjes të gjykatave dhe ky raport i punës për dinjinë juaj si tillë është trajtuar edhe në gjykatën themelore në Prishtinë së bashku me Degë. Ashtu që në datën 9 janar 2015 kam referuar para kolegiumit të gjithë gjyqtarëve dhe kam prezantuar edhe raportin e punës edhe planin e punës për vitin për këtë vit vijues. Ky raport i punës që prezantohet sot para jush rezulton të jetë i aprovuar në mënyrë unanime prej kolegiumit të gjyqtarëve, sikurse që është aprovuar edhe plani i punës për vitin 2015. Unë do të përpiqem që mos të rëndoj shumë me dhënat statistikore për punën tonë që kemi pasur në vitin 2014, edhe pse patjetër se duhet t'ju referohem disa të dhënave shkurtimisht. Në fillim duhet të theksoj se në vitin 2014 ishte po ashtu i rëndë për gjykatën themelore në Prishtinë, sikur se viti 2013, për faktin se ne vazhduam të mbetemi të stërngarkuar me numër të madh të lëndëve në të gjitha lëmit dhe na përcuoll edhe i fati i keq i mungesës së numrit të gjyqtarëve. Por për këtë do të flas pak më vonë. Sikur se dihet, gjykata themelore në Prishtinë, falni, ka në kuadrat e saj degët e gjykatës në Lipjan, Llogos, Podujevë dhe në Mbleçanicë. Kompetenca e ligjore përcaktuar për këtë gjykatë me përjashtim të kompetencave të përgjithshme që kanë gjykata të tjera, jeni dini se është çështje administrative, ekonomike dhe procedurat e rendimit ndërkombëtar të fëmijëve janë kompetenca ekskluzive të kësaj gjykate që e rendojnë edhe më shumë në kuptimin e ngarkesës me lëndë. Në këtë vit raportues, unë do të prezentoj të dhënat e përgjithshme për të gjitha lëndët, të gjitha natyrës, të gjitha veprimet procedurale që janë marrë në këtë gjykatë dhe shifra që do të prezentoj para jush rezulton që të jetë bukur e lartë, por e them edhe një herë i referohet të gjitha veprimeve të çdo çështje procedurale që është marrë në gjykatë. Dhe ky numër i përgjithshëm i lëndëve të çështjeve të trajtuara në vitin 2014 në gjykatën themelore të Prishtinës ishte 303.033 lëndë. Prej këtyre, ne kemi rritur që ti përfundojmë dikun rreth 147.672 lëndë. Flas për lëndët e gjitha natyrave për veprimet procedurale që miren në kuadrat e kompetencës dhe detyrimeve të gjykatës. Ne kemi startuar në vitin 2014 me lëndë të prapambetura që ishin nga viti 2013 dhe vite tjera, duke filluar nga viti 1999 këndej,
e që ishin 163.236. Ne kemi pranuar brenda vitit 2014 edhe 139.797 lanë të reja. Prandaj nga kjo rezultant që gjykata themelore në Prishtinë vazhdon të mbetet në kapacitetin e njëjtë sikur se viteve tjera e ngarkuar me lëndë. Shikuar në materi dhe departamente, gjendja ka qenë kjo, të lëndë të përfundura. Në çështjet penale, ku përfshihen procedura paraprake, penale në departamentin e përgjithshëm, departamentin e krimeve të rënda, penale për të mitur, procedurë paraprake dhe penale për të mitur gjasejt janë 6.806 lëndë. Në çështjet civile janë përfunduara 4.528 lëndë. Në çështjet jo kontestimore 959. Në shqyrtimin e trashëgimisë 318. Në çështjet administrative 1.130 lëndë. Në çështjet ekonomike janë përfunduar 435 lëndë. Në procedurë përmbarimore, sipas dokumentit përmbarues, janë të përfunduara 2.248 lëndë. Si pas dokumenteve autentike janë 3.255 lëndë. Ekzekutime në kontekstet ekonomike janë 997. Në procedurën e ekzekutimit të sankcioneve penale, mbrenda këtij viti, kemi arritur të i përfundojmë 3.562 lëndë. Prej tyre, ekzekutime me zhobë 2.469, ndërsa ekzekutime dënimi me burg janë 1.093. Në procedurën jo kontestimore, njohet vendimeve të huaja, që në ba ndaras, prej sepse nuk në këto vendimi mërë kryetarë gjukatës, janë 334 landë. Landë përfunduar nga kolegji penal janë 976. Dhe, për djenin e juaj, ndoshta nuk është e vleshme për përmend, por formet e tjera dhe veprimive që përshin certifikatet ndryshme që jep gjukata, janë 18.225. Do të jenë këto dhënat kryesore, duke mos u referuar çështjeve të kundërvajtjes, të cilat gjykata në vitin e kaluar i kishte në punë dhe i përfundoi. Sfidat me të cilat jemi ballafaçuar edhe në vitin 2014. Mungesa e lokalit për punë normale të gjykatës. Numri jo mjaftuar i gjyqtarëve. Lëndët e vjetra në lëmin civile dhe ato përmbarimore. Dhe Departamenti për Krimi të Randa. Ju e dini gjithë se pavarësisht angazhimeve që në vitin 2014 kanë qenë të shtuara dhe do të thosha kanë qenë angazhime serioze të Këshillit Gjyqësor dhe Sekretariatit që të krijojnë kushte adekuate për punë në gjykatë, për shkak të mungesës së hapësirave përkatëse dhe në pritje të kalimit të gjykatës në Pallatin e Drejtësisë. Neve nga ka përcjellë këj problem edhe vitin 2014 dhe ka qenë problem, nuk do të shë alimituos, po problemi cili ka vështërsu punën e gjykatës. Çështja e numrit gjyqtarëve e theksuam disa herë në vitin 2014 ka rezultuar të jetë sfidë për neve, sepse ne ishim në pritje të realizimit të një konkursi, i cili për fat keq u anulua dhe u kthye në rivendosje, kështu që u vonua procesi, dhe kjo në kam dikue në ecjen parë, do të në përfundimin e lëndëve me numër më shumë. Lëndët e vjetra në lëmin civile dhe atë përmbarimore. Të gjithë e dini se kemi trashëguar një numër shumë të madhë lëndëve të çështjeve civile dhe aty në përmbarimore. Lëndë cilat po na përcjellin dhe dikur dhe tash, por të cilat kemi arritur që të zvogëlojmë numër e tyre, diçka që do të referohet edhe në konferencë pasi që është temë veçantë konferencën e pesë gjyqësore, por sfidë ka qenë dhe mbetet dhe do të mbetet edhe disa vite, çështja e trajtimit të lëndëve të vjetra në lëmin civile. Fatkeqësisht ne kemi trashëguar këto lëndë që me vite vetëm janë paluar në përsëritar gjykatës, edhe tani po duhet mi nxirr dhe më marr me to pas 10 vite ose dikon edhe 14-15. Çështje në kuptimin e ngarkesës me punë dhe problemeve që kemi pas, ka qenë edhe në vitin 2014, puna dhe ngarkesa me lëndë, mungesa e gjyqtarëve, ndoshta në niveli punës edhe kualiteti, pse jo, në Departamentin për Krimet të Rënda.
Departamenti për krime të rënda vazhdoi të mbetet edhe në vitin 2014 i ngarkuar me numër të madh të lëndëve, si me lëndë me paraburgim, ashtu me lëndë të rregullta. Çështje limituese, besoj edhe për gjykatat e tjera, por sidomos kjo po vrehet në gjykatën tonë, është mënyra se si është zgjedhur me ligj për bërja trupëve gjykuese në departamentin e krimeve të rënda. Ne vazhdojmë të theksojmë dhe duhet të sjellim në vëmendjen e juaj për gjithë anëtarëve të Këshillit Gjyqësor se koha më parë kam nisë edhe një kërkesë zyrtare në adresë të kryesuesit të Këshillit Gjyqësor që përfundimisht të iniciohet procedura e ndryshimeve dhe plotësimeve të ligjit në mënyrë që trupet gjykuese në departamentin e krimeve të rënda mos të jenë më të detyrueshme nga tre gjyqtarë profesionistë, sepse kjo vërtet më nuk ka kuptim. Ne jemi disa që kemi vizituar edhe Kroacinë një kohë, kemi pa që atje, pavarësisht se që kanë lëndë edhe të rënda, sikur ne ndoshta edhe më të rënda, përbërja trupeve gjykuese nuk është ashtu sikur është e ne, dhe ne nuk shohim arsye që vërtet ti mbajmë tre gjyqtarë profesionistë për me vendosur një çështje që është ndoshta me sidomos të tetë korrupsionit me mekanizmet e rrotullit. Prandaj ne kemi kërkuar që na mundsoni të kemi një mundësi të angazhojmë gjyqtarët më shumë, që të jenë dy gjyqtarë profesionistë dhe të kthejmë gjyqtarët porot në përbërje të trupeve gjykuese. Sepse ne kemi zakonisht 10 trupe gjykuese në departament krimeve të rënda, po pavarësisht që janë 10 trupe gjykuese që për një shtet ndoshta do të mjaftoshin rrethana normale, sepse përsërisht kemi 10 trupe gjykuese, nuk po rezulton se janë të mjaftuara. Pse? Sepse tre gjyqtarë profesionistë po lidhen mes vetë dhe duhet me mbetën salla tani javën, një javë të e, një javë të e, dhe nuk kanë kohë kur me vendosë ma. Kështu që ne adresojmë këtë qashtje, mendojmë që kemi të drejtë edhe presim që të reflektohet edhe nga Këshilli Gjyqësor dhe institucionet tjera që vërtet nuk është diçka që nuk mund të më bë. Trajtimi i qashtjeve administrative ka qenë, është tani dhe do të mbetet që duket sfidë edhe për disa vite në gjykatë. Pse? Ne trashëguam një numër të konsiderueshëm të lëndëve në janar të vitit 2013 në çështje administrative nga Gjykata Supreme e Kosovës. Ishin diku 1600 nëse zgaboj. Është interesant se viti 2014 ka qenë vit kur kemi pas një rritje enorme të çështjeve administrative dhe është kjo duguri që edhe në këtë vit po na përcjell. Pse është kjo? Ne shohim se janë dy çështje. E para është se vendimet e institucioneve të Republikës Kosovës po i tangojnë si duket qytetarët shumë dhe tash ata nuk hezitojnë mas si kurse ka qenë përpara që të adresohen në gjykatë dhe faktikisht gati për gjithë shka ne kemi padi për inicimin e konfliktive administrative në gjykatë. E kesh që është se ligji për konflikte administrative cakton një afat kohor për 90 ditëve për mëshurtuaj e qashtje dhe dikush po mendon se e duhet trajtohet për 90 ditë dhe nëse nuk trajtohet kryetari i gjykatës ka bëllë dhe shpërdurim dhe tyre zyrtare dhe duhet me ndikë penalisht. Prandaj, nuk kemi ne atë luks që të vendosim brena 90 ditëve për asë një rast, me preashtim të ndonjë rast i urgent për shka që humanitarit që kemi. Por numri i çështjeve administrative është rritë dhe si pasoj e kësajna, ju do të merë një raportin edhe për këtë vetë në fund vitit, ne kemi ngrit numrin e gjyqtarëve, kemi rritë departamentin për çështje administrative, tash jashtë në 7 gjyqtarë, por në kuadrë të një jashtë edhe divizioni fiskal. Kështu që kemi një, do të thosha, gjykatë mbrenda gjykatës, sepse çështja e gjykatës administrative dhe çështja e gjykatës ekonomike, ndoshta do të na kthehet shpejti në, do të na kthehet që ta analizojmë a duhet të ketë Kosovë një gjykatë administrative dhe ekonomike, sepse vërehet që numri i lëndëve sa vjet duke rritur, sidomos e përsëris në çështja administrative. Ne në këtë periudhë raportuese kemi arritur të përfundojmë 1130 lëndë, ndërsa ne kemi pranuar 2568. Do thotë ka një diskrepancë të madhe në mes të kishtën vërtet një diskrepancë të madhe në mes të numrit të lëndëve të arritura dhe asaj që janë të përfunduara. Por numri i gjyqtarëve ka qenë 4 dhe nuk ka shumë mes më shumë. Trajtimi i çështjeve ekonomike. Sikur se e dini, Departamenti për çështje ekonomike në gjykatën themelore është departamenti vetëm Kosovë që vendos shkallë të parë për çështje ekonomike. E mbajmë këtë departament. E kemi mbajtur vitin 2014, vazhdojmë ta mbajmë edhe tani me 4 gjyqtarë, edhe pse numri i lëndëve nuk korrespondon
me në kërkesë me numrin e gjyqtarëve. Departamenti për çështje ekonomike është departamenti që më së paku është i ngarkuar me punë, flas në çështjen në shqyrtim, jo për në çështje përmbarimore. Dhe arsyeja pse mbajmë këtë departament me këtë gjyqtar është se në një dëshirojmë të jemi në funksion të një sigurie juridike dhe financiare të vendit në raport me investitorit të huaj, ashtu që mos të rezultojë që dikush nga jashtë ankohet se në Kosovë nuk ka siguri juridike dhe financiare për investim, sepse nuk ka gjykatë, nuk ka mekanizma ligjor që e mbrojnë investimet. Unë duhet të them edhe publikisht se asnjë arsye për sa i përket sigurisë juridike dhe financiare në lidhje me investimet e huaja nuk qëndron, edhe nëse ka thënë dikush, sepse gjykata jonë është e përgatitur, ka kapacitete dhe ka mundësi që të trajtojë çdo çështje e cila paraqitet. Së fundi, Kuvendi i Republikës Kosovës ka paraqitur që duhet të ekzistojë edhe një divizion fiskal, një divizion për investimet huaja brenda përmendur këtij departamenti. Ne në respektim të asaj rregullative sigurisht që e caktojmë një gjyqtar sa për të plotësuar anën atë formale juridike, por ndryshe ne nuk kemi ndjenjë se ka pasur ndonjë rast investimeve të huaja që kanë ngjesh dhe dikush mund të ankohet për këtë. Dhe për dijenin e ne nuk do të reduktojmë numrin e gjyqtarëve në departamentin për çështje ekonomike edhe në vitin vijues. Pavarësisht se këta gjyqtarë janë në numër më të vogël dantës, dhe për ata që nuk e kuptojnë çka duhet të them është kjo. Gjyqtarët në materinë civile në gjykatën tonë, përfshirë edhe shumicën prej degëve, janë të ngarkuar me nga 1200 deri në 1300 lëndë, ndërsa në departamentin për çështje ekonomike ky numër nuk shkon as dhe të 200. Prandaj, ngarkesa në punë nuk është e njëjtë, por arsyeja ligjore dhe në kuptimin e autoritetit të vendit indikon që ne ta mbajmë departamentin për çështje ekonomike edhe matutje. Do të sjell në vëmendjen e juaj shkurtimisht edhe administrimin e drejtësisë nëpër degë të gjykatës, sipas së thash Podujev, Lipjan, Llogosa dhe Graçanic. Dega e gjykatës në Podujev ka startuar edhe në vitin 2013 dhe ka vazhduar në vitin 2014 me probleme të shumta në pikpamje të ngarkesës me lëndë, sepse ne kemi trashëguar një numër shumë të madh lëndëve atje të pakryera, si në çështje civile ashtu edhe penale. Ju keni vrejt të çështjet penale parashkrimi i lëndëve, pozicionit më të madh të lëndëve të parashkruara do të vreni se ka qenë në Podujev, sepse atje kemi gjetë lëndë ku me vite faktikisht nuk kemi prek dhe lëndë penale jenë parashkruar. Kështu që ka pasë edhe me kontingente të tëra që është dashme marrë vendimi për parashkrim nga njëherë 500-600, kështu që është rritë numrin në nivel gjykatës mu për faktin se atje ka pasë shumë lëndë parashkruar. Është arritë që të konsoliduat kjo degë me gjyqtarë të ri dhe mund të them lirisht se bëhet një punë shumë e madhe dhe shumë e mirë në kuptimin e trajtimit të çështjeve me prioritet ligjor ashtu sikur se kanë arritur gjykatë dhe në përfundimin e çështjeve. Nuk ka numër të mjaftuar gjyqtarëve, por në qendësor është ajo që ata që janë angazhuar. Edhe në Podujev, sikur se nuk e thash vetëm gjykatë të themelore në Prishtinë, divizioni për kundërvajtje ka qenë dhe është shumë i ngarkuar me tash. Ne në këtë divizion na përcjellin numri lëndëve diku prej 70 deri kam rritur 90,000 nganjëherë. Por në kundërvajtje kemi pas numër të gjyqtarëve që mund të themi paraafërsisht ka qenë adekuat me numrin e lëndëve që janë dhe kemi arritur që ti përfundojmë. Në këtë vit ne kemi bërë disa lëvizje me bindje se numri i lëndëve do të zvoglohet, por për më një herë sa kemi pas një dhënë se ka zbrit nër 50,000, tash vetë numri i lëndëve ka arrit mbi 75,000. Do të thotë po ndryshon, por këtë ligj për kundërvajtje e bën vetëm dhe nuk do të kemi nevojë për shtim të numrit gjyqtarëve. Dega në Lipjan është njëra prej degëve që mesatërisht është ngarkuar me lëndë, por jo sikurse që është Podujeva. Numri i gjyqtarëve korrespondon të jetë paraafërsisht adekuat me numrin e lëndëve që janë Lipjan, kështu që edhe nëse do të ketë ndonjë numri i gjyqtarëve do të jetë ndoshta simbolikisht. Çështja e punës në degën e Llogosit, mund të them se ka një aktivitet, por dega në Llogos ballafaçohet me shumë probleme, edhe me numër të lëndëve, po trajtimi i çështjeve në këtë degë nganjëherë përcillet edhe me problemet natyrës, do thosha edhe të sigurisë, edhe të çasjes personale ndaj lëndëve, mënyrës
gjyqtarët si duket për shkak të ambientit ku janë, afër, njihen me njerëz dhe unë si kryetar i gjykatës jam shumë në pozitë të rëndë njëherë se shpesh më duhet me marrë lanë prej atjetë, me pru në gjykatë Prishtinë ose në gjykatë atyre me deleguë. Dhe të të nga përcjell një dukuri interesante me degën Glogov, sepse atje gjyqtarët janë në kushte që unë i kuptoj shumë mirë dhe janë në kushte shumë të rënda që thjeshtë kanë presione në kuptimin e asaj që edhe presione fizike, sepse ju dini që kanë duhet dhe sulme, por për shkak të afërsis, njohjes, lokaliteti i vogël, dhe ne jemi detyruar që ato lëndë të marrim dhe të vendosim në Prishtinë ose në përdeg tjera. Në Gracianis, ne mbajmë një gjyqtar, fatkesisht ne na u dashur me lëviz gjyqtar të herën njërë tjetërën sa me mbulua degën, dhe në këtë vit, neve na kanë mbet, në vitin 2014, ne kemi përfunduar 143 lëndë që për një gjyqtar nuk janë pak, por kanë betë edhe 5.30 të gjitha lëmive që trajtuar në degë të pa përfundore. Ashtë një mirë që tash atje kemi të vendosin në gjyqtarë dhe normalisht i puna zhvillohet që kurse në gjitha degët tira. Pa pretendimi se para jush kam sildë pasqyren e 100% që është e për këtë gjyqatës të melurin përstinë, sepse duhet ndështë një ditë e tamë për me referuë si duhet me prekjë gjithë segment të punës e tjetës në gjyqatën të melurin përstinës. Këtë do të ishte në pika shkurta një raport i punës, duke mos i referuar edhe gjitha saj që ka neve në vitin 2014 në ka përcjell me vështirësit që paka shumë kanë qenë vështirësit që kanë përcjell gjitha gjukatat tjera, por normalisht që gjukatat e mirurin përshtin ka të drejt që të kërkoj një angazhim shtesë në përkrajnë në gjitha format dhe një përkushtim matë madhë që vërtet i ipet trajtim dhe konsideratë e mirituar, sepse si do që tjetë jo për kur të azi, po thëmë se është kurrizi i drejtësisë në Kosovë, kjo gjykat atër kur të arrijet konsolidohet si duhet, atër do të kemë një konsolidim të sistemi drejtësisë në vend. Jemi në hapa të mirë, jemi në perspektiv, por besoj që me angazhim e shtesë, kjo do të arrijet. Unë jam i gatshëm që për çdo interesim të tuaj në çështjen konkrete që i keni të prezentoj dhënat që ju mendoni se janë interes për t'i ditur. Normalisht nëse nuk ka diçka që mujmë e thonë tash, mujmë informuar dhe në formë në shkruar më vonë edhe në rrugë elektronike, kështu që jam në disponimin e juaj për gjithçka. Unë tash nuk do të kursejem pak prej vretjeve dhe kritikave që zakonisht ju e dini që nuk hezitoj për me adresua të çështje që mendoj se nuk janë rregull dhe dikush nuk e ka përmbush misionin vetë që ka pas. Nuk do ta shfrytëzoj këtë tavolinë tash këtu për me nxirr, si më thon ato çka ndoshta na kanë tanguar dhe penguar, sepse ne i kemi adresuar të çështjen me kohë, janë dhënë në kuptimin me qëllimin më të mirë që puna në gjykatë shkoj ashtu si kërkohet prej nesh. Përfundimisht ne jemi të vetëdijshëm se jemi në shërbim të qytetarëve, ose thon ndryshe jemi rrugëtarë tyne dhe po mundohemi që nga ky pozicion ta përmbushëm edhe misionin tonë. Ju falenderit. Falenderit kryetar për këtë raportim apo informim të aqshuj, se une pak fjallin raportim e kom pak ma ndryshet, ma të keshë, dhe më duket se spore na jem kolegë gjithë dhe interesit gjithë dhe është me pas për parime, dhe me thonë, unë shumë shpresoj që sa ki qefti, kemë edhe na dëshirë me pas rezultate në gjukata dhe... Po, sincerisht, me jo thonë, problemi në Prishtinës është një problemi veçantë që edhe unë në vazhdimësi e këmë potencu, edhe si kryesu si këshillit dhe me atë fjallin e fundit, kryetarët që thadë, nështë atë duhet një përkushtimit gjithve për me u kriju kushtet matë mira dhe një tardë me tafërt me pasër edhe rezultate edhe matë mira. Edhe pse... Pre asoj që referove dhe që i kem na, ka mundësi më bo edhe ma shumë, ndoshtë edhe për individve, për gjyqtarve individualisht, po njëjtë në kohë ndoshtë e harrova me përmend që përveç ato specifikave të gjykatës që i ka, saj për këtë departamenteve të specializume, kjo gjykatë për hirtë të informimit është balafaqua këto vitet e fundit edhe me një kategori veprave penale, të radikalizmit dhe terrorizmit, që është edhe një borë shtes, po njëjtë në kohë edhe me nxarët, do është edhe të fundit që kanë qenë kompetencë ty në me vendosë
për disa kërkesa më të shpejta sa i përket masave të sigurisë. Përgjithsisht, unë kom kriju një konstatim të amen që u përboll me përgjithsisht mirë me këto situata që na kanë që jemi përboll kohën e fundit, sidomos me rastet e dyshurve për terrorizëm. Dhe unë po shpresoj se jemi ashtu siç tha kryetari në rrugë të mirë, po zvoglimi i rasteve, zgjidhja e rasteve për një kohë shumë të shkurtë edhe për mos të quaj një punë bukur të gjatë, mos punës dhe grumbullimit të rasteve nuk është e mundshme në një afat shumë të shkurt kohor, për shkak se të gjithë ata që janë gjyqtarë dinë që zgjidhja në rasti nuk është për një herë vetëm i marrë dhe mi përfundu, po duhet mu shtjellu dhe mu zgjidh të gjitha provat, mu shtjellu të gjitha provat edhe faktet me një që të merret një vendim përfundimtar. Me gjithat, Këshilli Gjyqësor do të bëj përpjekje maksimale në kuptimin e asaj që do të shqyqojmë edhe mundësit në tardhme se si mu i koordinu edhe me ndihmu me këto kushte që i kemë, do me thonë. Jo përmend që problemi maj madhe gjithë gjyqësorit në Kosovë është numëri maj madhe rastëve të grumbullura në kundravajtje që në atë pasqyrën e përgjithshme pibjen gjyqësorin që faktikisht me numër nuk po punon. Mi po nonën tjetër na po shpresojmë që është në draft ligji i kundravajtjes si përgatitur me Ministrinë e Drejtësisë, besoj që do të gjitet një solucion i mirë që më shkarku gjykatat për kësaj, për këti problemi. Unë nuk isha zgjatë ma shumë për shkak se sigurisht antarët e këshilit ka nëj pytje dhe nëj vrejtje në kuptimin e asojt punës të përgjithshme, edhe të shqyqojmë bashkarisht që ka munëm në këtë mledhje të adresojmë këto probleme dhe bashkarisht të zgjidhë. Vetëm harrova me thonë se ndoshta edhe këshilli gjyqësor ka mujtë me bo ma shumë për gjithë, po këto janë kushtet në cilat jemi hasë gjithë dhe na jemi mundu në ato kushtet tona me një mund gjukatat. Mëstë përmeni që disa kanë qenë edhe objektive, përshka edhe të kushteve që ku kam punu gjukatat, po njëtë në kohë dhe ato levizit që i bo, si të mos departamentit krimeve të rona, për një objekte dhe ma në fund me nëzi urahatum, nështat urahatum kuptimin figurativ në palatën e drejtsis. Mirë po, atje, unë pisho që nuk jenë kushtet ashtus qysh po folet, mrena ku po jetohet, mirë po, ka nevoj më përmesu halo, normal. Urna një antartë këshilit, urna kretarë në zdo shtë diskutimit. Nështë korekte me ndryjtash, po diskutimi ju e mëziti për dy qështet e apsëqarime. E para, kjo dyta e fundis që thatë ju, për djenin e këshilit, sepse unë jam në pozitë që edhe këshilit ka përcaktu disa kompetenca ekskluzive gjukatës të melore për këtër palatën e drejtsis, që referohet qështetve të sigurimit, po edhe të kujdesit për mirëmbajtje. Ne jemi arë në situatë, nuk di për objekte tira si janë, për objekti A dhe objekti D, për fundimisht, nuk ka kushte për punë. Atje mungon oksigjeni, atje mungon ngrohja, atje mungon ftohja. Nëse regulohet nxemja në një zyre, prishet gjithë shka në zyren tjetër. Definitivisht, ju lutëm, jeni këshilli gjyqësor. Unë sëtë, drejtori Alberti, ka pa mirë shfar kontakte, shfar intervenin dhe shfar kërkesash kam adresuar në Ministrinë e Administratës Publike. Nuk janë ka kuptojnë. Ne i mbajmë gjyqtarë vetëm se sa s'kanë marë në umshtjel me organa me qeve. Nuk ka kushte thjeshtë, po është është shumë ftoftë, naltë, ose nuk nxehet fare, ose mungon oksigjeni. Thjeshtë e vetëm jam mundësi që ta dini dhe të sensibilizoni ata që duhet është, palati drejtsis duhet të intervenohet me hapjen e dritareve në gjithë zyre. Kjo është në ne. Ska më ku shkohet më tutje. E dyta, a i sistem që po në spjegoj njeve është i ashtu qujtë rë sistem dy gjypor për nxemje, nuk e di ku e kanë gjithë, ata vete kanë pranua se nëse regulohet një zyre, nxehet zyre tjetër ftohet, diçka nuk shkam. Pra ndaj përfundimisht ju lusë.
ngritë ne këtë qashti nivel duhet, sepse ne kur të fillon të ashtimi si duhet, kena marë situatë me ndërprej punën krejtë. Këte ne nuk e kemi luksin, ne kemi shumë landë, një ditë e humbur për ne dhe shumë. Definitivisht, gjyqtarët nuk kanë kushte në atë pallat drejtësisë me punuës ju shërsët. Kjo është në lidhe me dytëm. Unë e kam obligim me sjellë para jush. Qështja tjetër është qështja e sigurisë. Ne kemi ndërmarë masa shtesë. Kryesuesi e din që kemi pas ta kemi edhe me përfaqësues të Uleksit edhe me gjithë faktorët relevantë. Për shkaqet të rrezikut të aksioneve ndryshme të natyrës terroriste, ne vazhdojmë të marrim masa shtesë, që nga njëherë dikujna mundin me të ngëllu dhe si kufizuese në thojza, por kemi obligim që të angazhohemi edhe në këtë drejtim, unë e kam për krajën edhe sekretariatit dhe gjitha mekanizmeve tjerë që janë, dhe po bëjmë çmos që ta kemi nivelin e sigurisë aty ku duhet. Dhe në këte, do të thoja se kam pranuar kërkesën e sekretariatit që të kemi edhe numrin e rrytarëve çfarë është, ata kanë bërë lëvizjen e rrytarëve sikur se kanë qenë, nuk kemi zvogëluar numrin. Ndërsa sa i përket çështjeve që kishin në vitin e kaluar, që unë nuk dashta në qëllim me përmend, se po të ngëllon që si lavt para kolegëve të tjerë dhe nuk është në rregull që sekretari i gjykatës tash më theksua diçka, por masi kryesuesi e përmendi, ne në gusht të vitit kaluar të vetëdijshëm për veprimet tona, kemi pranuar kompetencën territoriale për gjitha çështjet që në atë kohë kanë qenë trajtimit të ekstremizmit dhe terrorizmit. Ne kishim obligim të pranonim vetëm 16 raste, asnjë më shumë. Por ne kemi marrë në interes të vendit, në interes drejtësisë, kemi pranuar që të procedojmë me gjitha rastet. Dhe kanë mbetë shumica, kanë mbetë kompetencë të ne, disa më duke të ashtë fjallujnë, procedojnë gjukata tjera, si jam i sigurt, dhe kjo kanë ndikua që autoriteti i vendit të ngritet edhe në raport me çështjet ndërkombëtare, pavarësisht që ka puna ndodhë tash, pavarësisht të arestimit që u bënë tash të fundit që e kanë denigruë thella autoritetin e vendit, ne kemi arritë që të marrim një konsiderat dhe një vlesim të lartë, sepse ne kemi ndalë të paktin përndikosisht, arritëm që të ndalim një fluks shumë të madhë dhe një veprim shumë të randë për vendin, dhe aje ishte shkuarja të rive tanë në Siri. Dhe ndaj, kjo është një punë që i atribuohet gjykatës, po jetë gjykatës tonë, po është unë flasë për Kosovën si Kosovë, flasë për gjitha gjykatët, dhe një qashtje tjetër që duhet të them tash është dhe kjo. Një qërkore që ka dalë për gjykatës supreme të Kosovën në lidhë me kompetencën e gjykatëve. Për shkak të ndryshimit ligjit për kompetencëve që ka qenë ligji i Uleksit më herët. Në ka shkaktuar probleme mjaft, sepse gjitha landë që ne kemi pas më herët që trajtojshëm landë dhe Prizrenit, i trajtojshëm ne Prizrenit tonët, tash kthehen të gjitha, shpallën një kompetente, bon vendimit e plotfuqishme, kthehen prej Prizrenit, kthehen prej Gjilanit, kthehen prej Pejës, gjithka. Ju lutëm, atëhere kemi thonë, edhe tash e përsërisë, pavarësisht se ligji ka ndryshuar, dhe unë mendoj që kur është ndryshuar ligji vetëm ka mbetë nga mos ndoshta pakujdesia, unë duhet ta shoh si veprim të pakujdesshëm, jo të qëllimshëm. Unë mendoj se duhet kthehet forma e vjetër e veprurit. Unë këtu e falenderoj publikisht kryetarin e gjykatës themelore Prizren zotin Imer Hoxha, me cilin ne kemi bashkëpunim shumë të mirë dhe nuk më pas asnjë rast që kam pas kërkesë dhe nuk kam pas mirëkuptim që më pranuaj lënd. Edhe pse janë shpallin kompetent, prapë kemi kthyer, prapë kanë pranuar, por shtrohet çështja pse na duhet me anë këtë situatë që duhet me lutje tash me marr lënd njëri tjetrit. Prandaj kjo na ka shkaktuar problem mjaft më dhe çka është çështja kryesore është se këto lënd të gjitha janë të natyrës korruptive. Dhe në kohën kur është dashur përfundue, është marr vendimi për inkompetencë edhe janë kthyer të na. Prandaj e thash këtë me qëllim që të sensibilizoj edhe të kujtarë tjerë, edhe të ju si gjyqësor që ta kemë parasysh se ne duhet të vazhdojmë me procedimin e landëve të natyrës korruptive, ne për gjykata ashtu si kur e kemi pas më herët. Dhe kjo do të thotë që Prishtina e vendos landë e Prizrenit dhe kjo shkon atë parimin që u kanë më herët, sepse nuk ka kur fare zonit që ne në gjykatë themelore në Prishtinë të procedojmë çështjet penale të kolegëve tanë, gjyqtarëve dhe prokurorëve që janë në regionin e Prishtinës, apo të të punësorëve që janë brenda për brenda gjykatës ose familjarëve tyne. Prandaj kjo fundja është edhe arsye për përjashtim, po për mos marrë tek situata duhet ta keni parasysh dhe në këtë drejtim të kërkoj për krajën e juaj që të vazhdojmë me procedimin e çështjeve sipas
rregullative që ka qenë më herët në kuptimin që gjykata mos jetë kompetente në vendosjen e çështjeve penale kur është pyetje gjyqtari, prokurori i regionit apo ndonjë punësuar brenda për brenda gjykatës. Më fal pyetuesin deri në tash, po mendoj. Deri. Urdhani antar. Val, urdhasi. E falenderoj kryetarin për këtë njoftim që ne ka bë. Të gjërësishëm, unë i kisha pas vetëm disa pika, mi ngri disa qashtje, edhe ato për pasyrën e punës për 6 mujorin e partë të vitit 2015, sepse më intrigoj sidomos kjo qashtja e lëndve ekonomike. Për kunder faktit që kryetari e theksoj se ka një numër matë madhë se që duket të gjyqtarve, me gjitha te, numri i lëndve është rritë në këtë periud, vend se me ra, nga lënd të pranuara në fillim të, në fakt nga lënd të cilat kanë metë në punë, në fillim të, të periudës raportimit është 885, ndërsa pas 6 mujve u bo 1021. Me thonë, vend se me ra numri është rritë. Për kunder faktit që u cek se ka ma shumë gjyqtarë se që nevojitën, edhe mund po më vjen qudi pse ai numër po rritet. Ka rritje edhe në lami tjera, në gjitha lamit po thuj se ka rritje, që ka është për të ardhë keq, edhe sidomos në departamentin e krimeve të randa, unë tash nuk e di edhe s'du mi përmend emnat, po në qofë se për një muj, një gjyqtar nuk mundet me kry ma shumë se dy lëndë, për mu diçka nuk kanë regull. Sepse dy lëndë 30 ditë, mos me mujtë me përfundu ma shumë se dy, unë vetë kom qenë gjyqtarë në shkallë parë, në shta është edhe kjo puna e këtyne kolegjeve, e këtyne trupave gjykus përbëra prej vetëm gjyqtarëve profesional, që është vështërsi e madhe, po me gjitha te, vetëm dy landë, vazhdimisht kryhen nga dy landë, për mu është pak kuptimtë. S'po du me hinë këto tjerat, po edhe s'du t'i përmendi emrat e gjyqtarve, gjithi kemi për para raportin, në që fëse një gjyqtar i kryin 10, e një gjyqtar 2, diçka se ja së është në regull me gjyqtarin, ja unë s'jom t'ju e kuptu. Saj përket dhe palati drejtësis, ja vërtetoj të gjitha ato që ka i tha kryetari, sepse jam vetë atje në atë palat, edhe me mujë tanë kemi problem me ventilim, është e vërtet që në qëfëse një zyre në dzehet tjetër aftofet, ta njëvën nuk kemi fare ventilim, thjesht nuk ka ventilim, asë ftofje, asë ngrohje, edhe ndash ftoft, ndash në dzehet, nuk punon asë një esendë. Edhe na faktikisht nuk kemi aerosin. Duhet me dalë në balkon për me marë ajer, për ndryshe ki probleme. Kërësos nësë, se e përket Departamentit për çështje ekonomike, po më duket që gjyqtarja për referohet gjendjes 6 mujorës në parë 2015, unë nuk kam referu për 6 mujorës. Pa 2015-ës. Po, okej, mund në me qashtë, ato e ma shumë jenë qashtë në procedurës për mbarimore të ekzekutime dhe nuk ka asin rritjet numërit landve. Ndërsa të krimeve të randa, une pra po flasë për periudën raportuosit që është vitit 2014. Në departamentin e krimeve të randa, nuk përdu me lavdu asë kënda, asë me kritiku të ashtë priktuit, por pavarësisht kushteve në cilat kanë punuar këta gjyqtarë, unë mendoj që kanë arrit rezultat të kënaqshëm. Nuk përdu me thamë kualiteti i punës se cili është, sepse kualitetin e punës e vlerësojnë gjykatat më të larta, nuk është kompetencë timen, por numerikisht janë rezultatet që meritojnë respekt. Pse? Unë thamë se numri landve që janë kryu në vitin 2014 është maj vogli të një gjyqtarë që është 115, ndërsa është maj larti të gjyqtarë të tjetër që është 161. Do të thotë nuk e di ku po miren këto numra që janë nga 2 landë dhe nga 3 landë, do të besoj se janë dhana statistikore që nuk janë prezentuar, nësë kam fije dyshimi që dikush i ka shkrua,
por nuk kemi ne gjyqtar për ashtu pushimin vjetuar që ka qenë ngushtë apo në korrik kur e kanë pas gjyqtarët nuk e di. Unë nuk jam dieni se gjyqtarët kanë mbetur nga dy lëndë. Kështu që më fal, po duna me ndërprerje më një herë. Janë lëndë gjykata themelore Prishtinë penale krime të rënda 2015-shi. Janë dy lëndë, tri lëndë, dy lëndë, dy lëndë, katër lëndë, dy lëndë, katër lëndë, unë nuk po du me juve me argumentu sepse tek e fundit nuk është edhe përgjithësi direkte. Po flasim për dy raporte zgjyqtare, jam të fol për vitin 2014. Unë jam të raportu për vitin 2014, nuk jam të raportu për vitin 2015. Neve na është prezentu ky raport për jo, ato. Jo, unë jam të raportu për vitin 2014. Edhe ato lutem ato dhëna merrni me rezervë që i keni të përpara. Sepse përsëritse në herë nuk jam dieni se gjyqtarët për një periudhë kohore prej 6 muajve kanë mbetë vetëm me nga dy lëndë. Duhet me pa çka është. Konkret i kena çato. Së di, s'kam, unë si kam, nuk e di. Neve këto na i ka dërgu dikush shumë, se na kemi pas këtë raport edhe i kemi studiu. Sepse tash drejtën me thonë 2014 që u shkoj edhe 2015 që. Se më 2014 që më ka përfund. Në faqen e pare kje val për 2014 që në krejt për se cilën gjyqtar. E këto jenë dhirë edhe dhonat tash që ishtë janë për 2015. Po është një përmledhje për gjithshme se cilë gjyqtar sa ka përfundu për 2014. Unë du me dhëmë dhe një shërem kërësu se ka mundësi që sepse dhëmë statistikore punohen zakonisht kërkohen dhëna të dykon dhe me datën 5 apo 6 mujt vijuës për mujt në para prak, ata që nuk arrin me i prezentuat dhënat numrat që duhet, ka mundësi që mbesin me të numrat që në 2-3 apo si është, dhe ma vonë nuk raportohen si tila, sepse zakonisht gjyqtarët i punojnë në gjykimet me vonesë 4-5 ditë një javë ndoshta, dhe nuk i referuar me përmirësuar ma në databazë fare, dhe nuk duhet besaj që kjo është në pyetje. Kjo është pyetje, se zakonisht ka qenë her data 5, her data 7 e mujtë vijus, edhe thjesht mund të jetë një pakujdesi, thjesht nuk kanë referuar ma dhe kanë besë si tilë. Për ndryshe, një normë ekzistuosi, ne dim që ekzistën, edhe pse është shumë problem në Departament Krimeve të Rënda me zbatuat normë qëfare kërkohet prej nesh me këtë strukturë që është tre gjyqtarë profesionistë në çështje penale me, po thëmë dhe njëherë, jo rastësisht në çështje shumë temta që së paraqesin ku me ditë qka, por ligji ka thënë duhet jetë trupi gjykues për tre gjyqtarë profesionistë dhe kështu janë lidhë. Pra ndaj duhet me pas qka është, unë do të mërë seriosisht me pas qka është, e statistikë për në kanë dy landë, e di që gjyqtarët kanë pas rastës që në vonu në hartimin e gjykimive deri në disa raste ka pas edhe më shumë se 30 ditë, ku kam dhënë lejes në bazë të ligjit që të kanë mundësi me zgjatë afatin, sepse këtë afat në e kërkojnë edhe të huajt shpesh, kështu që jam djeni që ka vonesë në hartim në gjukimeve, po se kanë mbetë vetëm nga dy lëndë, nuk jam djeni. Njerë qashtjeve ekonomike, sepse edhe vitin 2014 kemi rritje, jo zvëglim. Në fillim periudës është 633, në fond është 885. Unë s'kam thënë që ka zvoglim. Unë kam thënë që numri i lëndëve po është pak normalisht, sepse lëndë pas zgjedhura e ki për gjyqtarë mas shumë të 288. Në vitin 2014. Pra ndaj e kam thënë që gjyqtarën civilin në këtë vit kur është këj numër kanë qenë deri në 1500 lëndë. Gjyqtarët materin civile kanë qenë në ngarkuar deri në 1500 lëndë. Ndërsa në Departament për çështje ekonomike, sikur se po e sheni, numri i lëndëve të mesatë ka qenë ngarkuar është më shumë ti 313. Prandaj është departament që gjyqtarët kanë arsye të ndihen më mirë, më komod, edhe normalisht që pritën rezultate, por ju lutem kur tham kështu mos të merr dikush se Departament për çështje ekonomike është lehtë me funuar. Se këto lëndë janë të leta dhe s'është problem, jo, edhe këto lëndë dinë me që janë mjaft
të ndërlikuara, me përcillen me mjaft probleme, ta shkrekohet disa, nuk është maja koja kaluar kërë është kryen me një seancë, do shta vetëm në leximin e fakturave, por ta shkrekohet angazhim shtesë edhe në qashtje të ekspertimeve dhe din të ndërlikuhen sa dush, sepse vetë jetën në Kosovë, vetë në njëra veprimit bizneseve që bëhen në Kosovë, vetë veprimit mashtruesit që bëhen në Kosovë, vetë qashtje e sillës e bankave që është në Kosovë, po reflekton me si me thonë, veprime procedurale që i kërkohen nga gjyqtarë për me vërtetuar drejtë gjendjen faktike si duhet. Prandaj nuk mund të themi se çështjet ekonomike janë çështje më të lehta dhe tash ne vërtet këta gjyqtarë të qesëm në atë nivelin se këta po bëjmë pikën e së fasë. Jo, ngarkesa me ta, te ta është gati njësoj sikurse në çështje civile, por ju lutem të keni parasysh. Trajtimi i çështjeve civile në regionin e Prishtinës, sidomos te çështja e pronësisë, mund dhe është e rëndë po aqë sa është Departament Krimeve të Rënda. Gjyqtarët që trajtojnë të çështjen në materinë civile, besoni që ballafaqohen me të njëjtat probleme, me të njëjtat rreziqe, me të njëjtat telashe, me të njëjtat ngarkesa, sikurse që i kanë Departamenti Krimeve të Rënda. Edhe këtë duhet ta kemi parasysh. Faleminderit kryetar. E kanë po edhe një situatë që muaj mars ka qenë muaj i greves, edhe pesha të gjithë rezultatet janë edhe pushimi edhe greva. Nëse muaj mars që su konë pusheme, që su konë diqë. Urnaj. Faleminderit kryetar. Përshëndetje për kryetar të gjykatave në tokë të këshillit. Shumë herë kemë diskutu gjatë këtyre raporteve, se kemi një problem të aspektit numerik të shikimit lëndëve. Na këtu para vetët kemi një raport numerik edhe nuk po e dim kompleksitetin e çështjeve që ka trajtuar gjyqtarë dhe ndodhë që nga njerë dhe ju him në hakat në gjyqtarëve. Motja peshimi lëndëve të na është vetëm nga aspekti i numeracionit. Nuk ka metod tjetër të motis lëndëve në raporte statistikore. Që ndodhë shpesherë, që ta kemë përshtypjen që një gjyqtar ka punuar pak, ose ka punuar shumë, mirë po pa hynë kompleksitetin dhe lekushmërinë në asoj qështje, qoftë penale, qoftë civile, qoftë aspekti tjera. Me gjitha to, jo vetëm gjykatën themelore të Prishtinës që po prezentohet raport nga kryetari sot, po në gjitha gjykatat kemi një disbalans mes punës gjyqtarve. Këto e kemë vërejtë, në Gjilan, Ferizaj, tash edhe në Prizren e poshë, edhe në Prishtin, edhe në Gjakov, edhe në Pej, është shumë interesant që është janë kushtet njëta, objektive, subjektive, një gjyqtar të punojnë më shumë se një gjyqtar tjetër. Nuk po muj me gjetë një argumentim qoftë për ata që kanë nështë rezultate më të dobta, qoftë ata që kanë rezultate më të mire. Unë nxorra statistikat një për një. Gjatë vitit 2014, mëse përbohet fjallë edhe për vitin 2014, por i komo 2015. Departamentin e krimeve të rënda prej raporteve individualit gjyqtarë rezultan se një gjyqtarë ka përfundu 119 çështje, pa potencu emra. Kurse një tjetër 179, që është një disbalans prej 59 çështjeve më shumë i këti dytit. Kushtet njëta, para fërsesht njëta, se s'po thonë njëta, se në fakt mund të kemë aty në një problem. Te divizioni penal, departamenti përgjithshëm, një gjyqtar 200 lëndë, tjetëri 367. Kemë një dalim për 167 lëndë. Te departamenti civil, 238, 288, një disbalans për 50 lëndëve. Prej gjyqtarin gjyqtar, aty është ajo, po shkoj të minimale dheri të maksimale. Kundër vojtje, 5.908 qështje i ka trajtu një gjyqtar, 7.707 kjo që ka trajtu mas shumë të. Dhe është një disbalans për 1.799 lëndëve. Me qëllim s'poj përmendim e emrat, njëtët i kemë në vitin 2015, para forcesht. Unë po thamë edhe njerë, trajtimi aspektit numerik ndashta qënë në një konkludim të gabuar, me që ndështë akta gjyqtarë kam posë diso qështje më komplekset i trajtoj. Mje po kjo është supozuse, nuk mund temë. Nuk është kjo dukuri vetëm gjykatën themelore të Prishtinës, po në gjitha gjykatët. Që ka mundet me bo kryetori gjykatës këtu? Vetëm me bisedu me ata gjyqtarë në kuptimin asoj, pse një kolegi ti po mundet me trajtu këtë qështje dhe nuk po mundet e tjetëri. Asë gjë më tepër.
edhe nasi këshill gjyqësor duhet të abortim edhe na një pjesë të përgjegjësisë, bile bukur të mëdhe. Kur i shohim këto raporte diametralisht kundërta, të mirëm edhe na pak me këtë çështje. Pse dikush po mundet mi punu këto, tjetër s'po mundet. A është aspekti objektiv, subjektiv, mos puna, angazhimin me punë tjera, apo të ngjashme. Këto janë ato problemet që krejnë parim për diskutojmë. Po, rastësisht i rrallë që këto të përmenden edhe me rastin e raportimit kryetorit gjykatës Prishtinës. Që me të vërtet tash, kur e kthejmë aspektin tjetër, na duhet me ditë një çështje që edhe vetë natyra e lëndëve që trajtohet në gjykatën themelore të Prishtinës është më komplekse. Lëndët e natyrës korruptive, ne gjyqtarë që punojnë krimet rona e dimë. Me që Prishtina është qendër administrative, politike, ekonomike, shumica e këtyre çështjeve të kriminalitetit serioz, në kuptimin e korrupsionit dhe krimit organizum, epiqendrën e kanë Prishtinë dhe duhet t'i trajtojnë këta gjyqtarë. Nuk është e njëjtë si të punohet në Ferizaj, në Gjakovë, në Prizren, si në departament krimeve të rënda, si kur të punohet në Prishtinë. Këto duhet t'a dinë edhe këta gjyqtarë, me që dhonë një në mesin aty në gjyqtarët që punojnë krimeve të rënda. Po me gjitha të këtë disbalancë, personalisht po më shqetson kuptimin asoj që pse dikush tjetë më azhore, dhe pse individualisht tash nëse e trajtojmë pak më hëllësisht këtë qështje, mund tjetë që ndë një gjyqtar nështë në kuptimin asoj është pak më praktik, qështje ti i zgjidh pak më shpejt, kjo shumë normale me që dalon individualiteti si cili dhe nuk mund të kemë tash këtu një maqëmëri. Mirë, po që ka del për këti i raporti, po edhe raporteve tjera, do të këshilin në njërë emergjente që ti qoset këti problemi, me që është problem në gjithë pa gjykotat. Falënderit. Falënderit, gjithë. Që është e që është ngrit nga gjyqtarë antarë i këshillit gjyqësor zoti Maliçi, është që është e që mendoj meritojnë trajtim në një format, edhe në këtë format, por një nivel tjetër, dhe është mënyra se si vlerësohet puna e gjyqtarëve në Kosovë, në kuptimin e performancës dhe të vlerësimit. Ne duhet gjitha kemi të qartë. Këta numra që ne i prezentojmë këtu, pavarësisht a jam unë i Prishtinës, a është i Ferizajdi, nesër, a tash kolega im nga Prizreni, asë njëherë nuk tregojnë kualitetin e punës së gjyqtarëve. Ju lutëm kishëm e bo gabim kardinal nëse thujmë në tutash se një gjyqtarë që i ka një numër matë landëve që është këtu në Departament Krimeve të Rënda, se kualiteti punës të ati gjyqtari është maj miri. Pra ndaj, gjdo vlerësim që i bëhat, duhet jetë vlerësim në raport me kualitetin e punës që i bënë gjyqtari, qka ka përfundua e gjyqtari, cilat landi ka përfundua e gjyqtari, sa janë landë të Rënda, dhe këtu mund të nëzirin përfundimin, sepse ne mund të kemi situatën kur një gjyqtarë, zxedhë ndoshta landë që në matë leta dhe ta shkani dhe me pranin të fajsis dhe arrin të i bëjt 2-300 landë, nuk është problem fare. Por një gjyqtar tjetër që mendimin tim arrin të i kryja dhe 3 apo 4, ndoshta dhe 2 landë vetëm brana mujtë nëse i ka, që jenë të randa, që jenë randa vrasjes, krimit organizuar, terrorizmit që kemi tash. Unë me ndoj që mjaftojnë themi që ka arrit normën një gjyqtar si të vuhët. Ju fsheni këtu, jo një sinë nënve se keni dhona gabim, ati zote gjyqtar, po është 115 deri në 179. Do të thëtë, këtë dalim, jo do mos dëshmërisht, do të thëtë se këtë gjyqtar që i ka 115 land, në këpipame kualitative, ka mbet mrapa nga këtë gjyqtar që i ka 179. Unë publikisht e thamë se jo. Bile, nësi krasojmë ta shkëta, po thamë jo, absolutisht jo. Pra ndaj, do të kemi kujdes. Kjo është një shkas që ju në këshillë gjyqësor me të përcaktua politika ma konkrete dhe ma të sakta dhe ma drejta të vlerësimit punës gjyqtarve në gjitha gjykatët. Pse jo, edhe gjykatët shkallës parë edhe shkallës dytë. Sepse ne shpesh marim vendim dhe nga gjykatët shkallës dytë që duhet me po mire, vërteta, a ishte nevojsh me mendodha e që ka puna ndodhë. Pa diskutim, këto thamë publikisht. Pra ndaj, ju lusë, mos vlerësoni punën e gjyqtarëve mbi bazën e numrave që statistikat e sekretarit të këshillit gjyqësor dhe ne si gjykata i prezentojmë.
Por, shqetësuese kishme se në ajo që gjyqtarët në kontinuitet me në ndetë nga 2-3 lanë brenda mujt. Pa diskutim është shqetësuese, diçka që nuk u zënë ndodhë dhe diçka që nuk të lirohet. Fundja ne si kryetarë gjykatës se kemi obligim me lajmërua në institucionin ku duhet, se ne kemi mundësi masa me ma shumë me marë. O është Komisioni për Vlerësimin dhe Performancës, o është zyrja prokurorit disiplinore që duhet me marë me këtë qashtë me pas që ka pëndodhë. Pra ndaj kjo kishme se në ajo që e mora fjallën me tërheshë nga një juaj, sëpse edhe të kundërvajtjet, ne kemi shumë procedurat që janë procedurat shkurta, thjesht më nëshme qitë numre sa të dush, por ndështë a gjyqtari tjetër është marrë me rasta më atranda dhe s'ka mujtë në jesë, po prandaj, kjo është ajo që e ban komplekse që është në statistikave që duhet gjithere ta marrë në rezervë. Por, unë si kryetari gjykatës nuk kam të drejtë më referu para jush se një vendim ashtë kualitet asështë, mas pak të kam këtë drejtë. Ka vend për diskutuar edhe për departamentin e përgjithshëm, sidomos çështja e departamentit të përgjithshëm divizionit penal. Është çështja e urnave ndeshkëmuari, lutem, në gjyqtar mundet me zgjidh për një muaj me marr atje komplet sepse zakonisht edhe shkojnë kështu. Marrin edhe çesin urna ndeshkëmuar sa të muajin të ditën. Nuk është se është zgjedh çështja me urna ndeshkëmuar, pavarësisht se është akt gjykim, pavarësisht se është bojë formës prerë, nuk shihet cilëtiteti i një gjyqtari mi bazën e saj se sa gjykimi me urën ndeshkimore ka marrë brenda mujt. Letjen ato dhe 500, sepse aty s'ka kur që ka një akt gjykim ku konstatuat se pranohet kërkesa e prokurorit për dhënien e urën ndeshkimore, shqiptor një dënim me zgjob, i pandehuri nuk bën ankesë fare, boti formës prerë. Kjo është i tërë aktiviteti i gjyqtarit në çështje. Do të thotë, aktiviteti i gjyqtarit është vetëm të larësia dënimit që shqiptëm. Edhe zakonisht ne është 200-300 euro apo edhe më pak. Kështu që nuk mund themi tash se një gjyqtar që në paska dalë me 300 lanë brenda mujt, brenda vitit ndoshta, paska një performancë më të mirë se gjyqtari tjetër që i ka 150 lanë, po këto 150 lanë i ka me shurtime kryesore, i ka me gjykime ku ndoshta ka hjek zite ullirë dhe sa e ka prun një gjykim. Kjo kishme që në jo. Fënderit, kryetar, a ka dhe dikush? Që kryetar, që kënë 119 që të unë ka dalë, s'po di ka dalë 150 të Po ne, s'është më rëndësi sa departamenti i krimit dhe tranda. Mos përmendi emrin, numri 3 është 115 është. Po vaj. Ky raport që është unë është paktën i besoj se është i saktë, ndërsa numri më i madh i lëndëve është 95 është 179. Okej. Falënderit kryetar, unë besoj që s'ka dhe dikush diçka se kom duket se ka qenë një nëse s'ka dikush kryesues, unë kam një lutje edhe pse ju keni më vazhdu sigurisht, nëse nuk ju duam diçka, unë kisha më shku sepse kam obligime për gjykat. E di, faleminderit. Jo, je mirë se ordhën me ne, kush s'na pengon. Unë kam obligime të tjera, kisha më shku. Vetëm një konstatim për gjithë kryetar, do me thonë që që tha këto raporte që po shqyrtohen, këshilli gjyqësor është të i mledh edhe shqetsimet e ju, edhe sfidat, edhe problemet, mënyrë që bashkarisht të bojmë përpjekje me zgjidhë. Normal që ka njerë as për ju, as për neve nuk varen të gjitha, po bare ma sa ka mundësi. Edhe njerë unë të falenderoj edhe ditë morë. Falenderoj. Urna, kryetar, i merë. Së keni qefë, mi e dollë të rrisë. Kryetar, miru po. Kryetar, i merë, falenderit edhe njëherë, me siguri që raportimi ju i ka me qenë ma i shkurt, përshka këse edhe raporti është... Mbarë për jush. Jo, raporti është e atil që... Një mucë, unë e tham ku me mujtë me pru edhe një situatë si më prizren që i jem të bo përpjekje me i trajtu rastet, dhe me thonë, edhe me pas këtë numër për balu shumë të rasteve për gjyqtarë që unë besoj që nuk janë të ankua gjyqtarë për numër të lëndë. Kështu që unë të jep fjallin edhe urna. Faleminderit Kristus, përshëndetje për ju edhe për gjithë antarët e këshillit edhe gjithë pranishmit. Unë shkënaqësi edhe për mu të raportoj para këshillit gjyqësor të Republikës Kosovës. Ju besoj që raportet i keni, mirë po në raportin të uj mungojnë raportet për gjyqtarë civilista dhe shëqyrë që se dinë që se skryën heqë. Unë i kam me veti nësë ju intereson, mu i më shpënda se cilit për jush, i kam fotokopju.
Në raport që keni përgatitur Këshilli Gjyqësor për gjyqtarë civilista edhe për 2014, edhe për 2015, nuk keni ju raportin për civilista. Kjo është zdi defekt, gabim teknik, sigurisht, mundi me shpërnda. Kjo është për si vjetë, kjo është për vitin që shkëjt. Ka dy, se jënë për dy vitet, se cilit ka dy. Ato që tha gjyqtari Abdi, ato problemin në gjyqësorët Kosovës, gati i kemi të njëjta, mirë po, fatëbarësisht na kemi pas një numër gjyqtarëve një kohë, të mjaftushëm, tani kanë fillu me na mungu edhe neve, disa gjyqtarë na kanë vdekë, dy kanë kalu prej gjykatës në prokurori, edhe ne ka lëshu me dëshirën e ti. Punën, kështu që për momentin 5 gjyqtarë na mungojnë, gjyqtarë që ishin aktiv deri në vitin e kaluar. Unë e kam një lutje të Këshillit Gjyqësor që aty ku më mirë mos ta bëjmë keq, aty ku është shnësh mos ta smujmë situatën. Edhe urgjentisht duhet gjyqtarë të zavendësohen, me që buxheti është i lejuar, edhe kemi kuadra na si Prizren. Vitin që lam pas, vitin që paraportojmë, gjykata themelore e Prizrenit vlerësojmë se ka pas rezultate shumë të mira. Efikasiteti gjykatës që keni mujtë me vrejtë është 122%. Kemi pas zvoglim në numërit landëve. Referatet ku jënë kapitale, landë civile, penale, si në departament kërime të rana, si në departament përgjeshëm, po edhe në atë civil, jënë zbritje, fatëbarësisht, edhe situatën e kemë këjtë menagjushme. Panvarësisht sfidave që kemë edhe na me formimin e trupave gjykus, unë i falendrej gjyqtarët kolegët e mi që kanë mirë kuptim me zveti edhe nuk kanë pas problem formimin e trupave gjykus, edhe panvarësisht që kanë marë pjesë në trupat gjykus në krimet rande, se cili për e tyne e ka normën edhe bile dhe e ka te kalu normën mëjore që e obligu me kry. Asë një gjyqtarë nuk komu në këtë dhona që në i gjyqtarë kam vetë pa plëcu normën orientuese që ka përcaktu Këshilli Gjyqësor, për kundra zi nuk e ndalë normë, po kanë kry edhe landë mbi normë, për shkaj kom falenderu dhe falenderu edhe këtu, pare jush. Kjo është një mirë se gjyqtarët jënë të përkushtu, jo me këqyrë normën, po me këqyrë interesin e përgjithshëm që është njësë dhe qytetarëve. Transparenca në gjykatë, mos lasim besoj nivel të Kosovës, është transparenca ma mirë, në forma ndryshme, kemi bashkëpunim me universitete, me shkollat mesme, unë i pranoj palë dyherë njavë, ta shko 3-4 parë shtresa në mujë, 3-4 palë vinë, se s'ka në arsye me arës, lantë ju procesohen, mojmë konferenca me qytetarë, kontakt kemë për diqme, gazetarët i lajmërojmë në adresat e tyne elektronike për gjitha lantë që procesohen për zdo më nxesë, për mes monitorëve, lantë, levizin, në vazhdim si gjatë tanë ditë, kështu që jemi në rrugë në barë për vitin që shkoj. Për këtë vit, ju dini, ishte pak vit sfidus, edhe greva e bonit vetën një mujtë ditë që nuk punumë, po edhe pak rezultatet i kemi pak ma dëpta mirë, po shpesej se rezultatet përfundimtare dhe t'jen të mira. Nuk problem kemi pas me përkëthës, ju dhe një regjoni Prizrenit i ka specifikat e veta, në vazhdimësi kemi kërku në ipën edhe dy përkëthës minimum gjuhës Boshnjak edhe në Sjeltas, nuk kemi hasë në mirë kuptim fatkesish në Këshill, edhe pse është e drejtë elementarë që të tarit përdorimi gjuhës vetë, ju dhe një si kemë 4 gjyqtarë që përdorin gjuhën Boshnjake, mjaftën me në sanca me këhenë pjesë interpreti aty, e kur me përgatit e me përkëthuja gjikimin. Dhe më kemi shumë nevoj për përkëthys, ndoshta ka ndiku që shumë landë dhe pse në përfundu kanë prit me muj përkëthimin e përkëthysve, edhe pse në nuk kemi ne durë kryt që kemi shvëzu përkëthysin e gjikatës Degës, Ndragasha dhe në Sarek, vazhdimisht ka 20 landë një përkëthejnë, shtu që nuk kemi prit. Ju me na sugjeru kënë me përdorë mirë, por na vetë i kemi shvëzu gjitha mundësit që, po për kundër kësaj kemi nevoj për dy përkëthys.
u përmen çështja e kolegjeve, kemi pas çështje të më temta të përdorimi automjeteve. Ju dini kemi problem, automjetet janë të vjetra, të vjetrume, kemi problem që na kemi qu automobilin me servisu, ju keni qitë me shitë në kanë publik, mendoj se është kjo një njërim, jo vetëm i kryetarit gjykatës, po i kretë gjykatës, na kemi pritë që automobili ka më në ardhë i servisu, ju keni qitë në kanë publik, kjo nuk në ka ardhë më njëra si të rëllë, po shpresoj që drejtori ka intervenu edhe ka stëpu këtë punë, edhe do t'ishtë e mirë më stëpu. Unë kam dëshirë atë automobil me parë në bërë gjikatës të punu. Vjetë të servisu këj automobil, njerë në është dhënë prej servisimit që ka kushtu 6.000 euro. Kur kom intervenuën, është thirë drejtori logistikës, kanë bon pazar, është më rrinë qëmimi 3.600 euro. Unë mënoj që kjo është rast për prokurorin, se jo për dikon tjetër. Ka mu specifiku, shka është intervenuën në të automobil 3.500 euro, vletë një automobil tjetër që më në shëzu 5 vjetë. E qëto jënë dhe defektit tim të nështë që si avlenë mi përdoar, në përgjithsi situatën e kemë menagjushme, mirë po kërkoj urgentisht që vendet e gjyqtarëve që kanë shku dhe kanë leviz, nështë të dhonsht një brengë e modë, pse gjyqtarët duhet ju të analizarim, pse po ikin për gjyqatës përshkojnë prokurija dhe institucionit tjera, nështë të duhet me analizu këto, pse kjo pëndohet. Unë nuk këmë, ju nëse keni, u jam në dispozicionin të ujë, në i pyjtë shëtë që keni, jam i gashëm. Kemi raportet shkelqyshme në kolektiv, kjo ka ndiku që rezultatet jenë kashtë mira, asë një herë s'ka ndodhë, me ndëgju që një kolegë me kolegën tjetër nuk bisedën, ose nuk ka refuzu me shku në kolegë, kështu që kjo në ka ndimu edhe bashkëpunimi besoj që në ka sjellë rezultatet. Përdorim metoda pasore, nuk përdorim metoda të repte, krejt i bojmë njërë pasore. Mirë po, fatë barësisht përna ndëgjojnë edhe gjyqtarët kolegët edhe stafi më shtetës, i falendrej për një punë të shkelqyshme që bebojnë. Mi kry 27 lanë civile, ata që dinë shka është civile, është pak për më vlerësu. E di, kryetor, vetëm ne në hymje kështu në 6 mujore në parë, vetëm për gjukatë themelore në Prizren, së po folim e dhe. Po, po. Për 22.291 lanë, si pas këtë kësaj që e ka mund këtu. Për i ty në janë 13.988 lanë, kundravajtjes edhe të përmbarimeve. Po. Njën, po folim logjike në gjyqtarëve që do të mu angazhuë, përshka këse ne dim që në lëndë përmbarimore dhe në lëndë kundravajtjes, në është ta jem pak... Në kundravajtje 7.000 lëndë? Po, po përveç në dyjat, 7.059 janë kundravajtje, 6.939 përmbarime. Po, është krejt nërmolle në kundërvajt e me konë 6.000 lanë, kërë në 6 gjithtarë. Po, thëmë, po, të performanca, po, folim përgjithsi, kur të hiken që të dyja, që ka jetë për punë profesionalit gjithtarëve? Po, këtu kur së mujnë mu hike, dhe i sa të këzën botë? Jo, s'ka pa mu hike, po, sa për jetë nga rkesa me numërin e gjithtarëve që i kje, të lanë civile dhe penale. Ato e kam probleme. Faktikisht, me numër gjyqtarëve, u pofolin kuptimin pozitiv, se s'pofolin negativ, po për hirë edhe me ndëgju të gjithë. Dhe me thonë, gjykata themelore në Prizren, i ka 22.000 lanë pa përfundu me numerikisht me numër, po për këtyne 22.000-ve, 13.988 janë kundravajtje edhe përmbarime. Po, po. Dhe ma lanë serioze, janë ma pak edhe janë kejtë në kontrolë. Harova me thonë, lanë strategjisë kemi shumë pak, për prej kur është përpilu strategjia shtetënore, në kemi krytë 4.500 lanë, dhe më dikone dhe gjitha gjikatat me dekë nuk i kanë për momentin 400 lanë pa kryme. Ato krejtë përshka pëngjesa vë objektive. Nuk ka lanë strategjisë që nuk është caktu 4-5 herë. Në departament krime dhe tronat kanë me të veç 255 lanë. Gjitha natyra, me falsifikim me krejtë. Një rritje departament për gjithë shumë të vogël. Aty tash në kanikë dhe dy gjyqtarë tash kime pas rritje dhe petë.
Përko edhe një haroa me thonë, që ta shë e kom pruni gjikatë s'pi dragashit e kom delegu për shkak mi zoglu numër në landëve në kundërvajtje. Me në një mund që të mund e gjithë. Aty ku kom mundësiju në vetë intervenej. A civilja është zbritje në vazhdim? Civilja është me standarde, unë besoj në rajon ma mirë nuk ka. Nuk besoj në rajon. Prej 130 raste dhe 168 raste, ma shumë s'kanë gjithartë. Por nani kolegë, kush për të fjallë? Procesohen lënë të 2014-ës, 2015-ës. Falemderit gjithë, i uroj mirëseordhje dhe kryetarit. Unë pajtuna me konstatimin e kryetarit kur para prakisht në të reki vrejtjen atje ku është mirë. Masa bojmë kështë, është mirë shumë. Me po përpjekje me rujtë gjendjen. Unë menej se gjykata themelore në prezeren është gjykata që performon mas mirë në Kosovë. Edhe vishë kisha me përgzu që ka shkëm. Falemderit. Falemderit. Kryetar, po mendoj që vetë edhe ligji për gjykatat ju ka dhonë kompetenca kryetarëve të gjykatave që në moment kur e shohin se diçka nuk po ecë, qoftë me një departament, qoftë me një divizion, atëherë të intervenoj, edhe është fleksibiliteti pikrisht aty i menaxherit. Po. Unë e kum po që është fillim 2013-ës intervenimi kryetarit, kur disa gjyqtar prej kundërvojtës i ka bërë në civile. Gjashtë gjyqtar, me njërë. Ashtu ka qenë, edhe ka normalizu gjendjen. Po. Dhe kjo është ajo aftësia e një menaxherit, ku me qëto resurse që i ka, me menaxhu mirë, me marë të mundshmën e tyre, ose maksimumin e tyre, mos me thonë që për te maksimumit, se ne me qëfar kushtin të punu, me qëfar kushtë e përbollëm, me të vërtit është problem. Dhe kjo po mendoj që edhe vetë lideri, vetë menaxheri, duhet të jepë atë shembullin e vetë personal. Që fatmirësisht, me pohë, se ku nuk po ecë një departament, atëherë të sistemoj disa gjyqtarë, qoftë për një kohë të shkurt, gjatë, si që edhe ka vepruan edhe më stabilizu gjendje. Unë po thëmë edhe njerë, u përmendë për kryesuesit të prej Berishës, kolegut. Kur të vjen një situatë, një gjyqtarë në departament përgjithshëm me 200, 300 lonë, ato janë letë menaxhueshme. Nuk e kemë problemin e parashkrimit, nuk e kemë problemin e këtë kalimit të afateve ligjore. Edhe partë janë më të kënaqura, normalisht edhe gjyqtarë, normalisht edhe këshilli si këshill, dhe gjitha ato. Po ky model normalisht që duhet mirët edhe prej gjykatave tjera. Duhet ketë më shumë fleksibilitet në momentet kur me një departament, me një divizion nuk shkon aq mirë sot. Faleminderit gjyqtar Ragim, unë sa për dijenin tuj, në momentin që gjyqtari Zenulla Gashi para dy javësh ka kalu në prokuri, me njëherë e kom hek një civilist edhe e kom ngarku me lëndë penale, kështu që e këton kom parasysh gjithëherë. Se aty ka pak më shumë lëndë departament për gjithë shumë edhe... E përmendi që është me faktit pse gjyqtarët po ikon, prej gjyqësorit, ato mund t'jenë në arsujet ndryshme, nuk mund t'jenë edhe absolutisht, ndoshta është mastori aspekti personali tyre, nuk është e mirë. Cilët dëshirojnë t'angazhojnë dhe tyra tjera, ndoshta ma t'leta se gjyqtarve, se puna e gjyqtarit është pak ma fisnike, pak ma e rëndë se pun tjera, edhe profesionet tjera, dhe sigurisht a i gjyqtarët është, ose ata gjyqtarë që kanë dalë, ka dalë sfera tjera, normalisht është mirë mi mbrojt resurset, po na sot mujna, sot mujna, që ka me mund. Kryetar ka dhe e pej prokurorve që nërë gjyqtarët, e? Nuk prisht mund, nuk prisht për thash. Për shemull rasti gjyqtarit tënë që u ikë, ish kom prokuror gjithë, se ka bisedu me mua dhe tha, mu më flem prokurora, dhe tash një problem. Se për këtë se unë interesua për servisin një automjetit që përmen shqitje sen. Munu me bisedu edhe masa nej, po të kjo automjet është një problem i veçan. Absolut, s'ka problem automjet, janë shumë i mirë, 500 euro kushtën sot motorin me avle dhe e përdur 60 vjetë. Servisimi ka pushtu e për tri... E po këjtë defekti në të servisimi. E kush e ka bon? A ju ka bon servisimi, a si ka bon fare, edhe pse kushtoj 3500 euro? Pse? Ku ka servisim në Kosovë 3500 euro vëndaj që kushtën? Jo, se ato kem një problem... 6000 është thonë, kur kemi intervenu e kanë thirë u dhesin e logistikës, kanë mërë një pajtim 3500. Si? Aja dërgonë vëzitë si jo. Vëzitë që dërgonë, po kompetensë nësë kemi pas vjetër.
për automjet, absolutisht s'kemi pas. Unë e kom thirru dhe jetë si në logistike, sa i ka kry punën më sanej. E po 3500 euro, a i ko me kalzu shka e në drogu ati automjet. Na e kena stopu këtë ras për shkak se kem... Kam dërshirë që të automobil me bo në gjendje të regullë njerë, 500 euro i kushtën motori, më sarani. Së të bëmët me hecë. Unështë maj mirë automobil për gjithë që i kemë parkumët. Gjëna është me heka. Nëse duhet me hekë, për hekim të jutën që hargjën pa kontrolë. E ko. Dhe matjet të hargjimit i ka shumë përlojë. Po shumë të matëshme, në kajtë vëzitësa jemë. Kjerë automobili për automobili, një liter mund me të mashtru. E ke vëzitë keqë, e ke vëzitë shpejtë. Dy për a falim, më shumë jo. Në regull, po për të thëmë bostë matjeve, se na sekretariatës se ka vozit, po vozitësi. E në bostë matjeve që e në bojë ndolë automjeti, mas shumë të që ka argju që ajo është. E ta është qyshën argju në zdi. E ka argju me shpenzime, jo, servisimi që e keni, unë e kom tabelen me veti. Hargjime, naftë, so ka argju. Jo, të jo të argjën, Të jo të argjën të jetë të jetë nënë, ajo maqë. O, PD, po ka u dollë... 4.3 që për në raport. Për që ta po thëmë? Pëse di? Unë e kom të kostoja, pëse kushtoj 3500? Ajo është shpenzime vëgjinët. Të shqyqojmë, është një problemi servisimit përgjithsi që u përmenë edhe në raport të ditimet, si është e mëndshme oferta 25 euro një liter vaj, e 10 euro ka thonë të riparoj motorin i sti, për cimë për bisedojë. Po të shqyqojmë, na e është një problem... Jo për shko logik, unë e kom kërin prej matë mirëve, si a qesë 20 euro, a qesë 12 euro. Kjo s'ko logik, 25 euro një liter vaj, e 10 euro shkru në ferë të ripara i kjerë, motorin i kjerë, qatë të avdumë. Jemë proces të gjetjeve se qka konë në raport të auditimit. Nëse mund me gjetë për 10 euro me të ripara u motorin, thire më dhe mu. A keni antarë tjërë dhe qka? Shku, kësë unë e përgëzoj kretarin për punën dhe angazhimin që më vërtin nga raport i shive se gjyshtarë të gjykatës të melore në Prizren jenë gjedi të menagjojnë nune lëndve me cilët janë ngarkuar, mirë po kisha ngarku nga kryetari gjykatë dhe përvojnë e ti tja për cilët kryetarëve tjerë që edhe ta të kje sukses. Nuk përdu me thonë që nuk kam, mirë po spoku të ashtu një efekasitetin. Sa për djenin të ujë në jemi në kontakt gjithë kryetarët Me preshtim kryetarit, amdje që janë shumë në angazhume dhe ka probleme shumë të mdojek në tjertë, gati që jem në rrugë të marë me vunë binarë që në është drejtësina që sa kemë kompetenza sa në të kanë. Kryetar, edhe njerë falimderit, po ke lype dhe zhështar, halo, du të më nashtritu pëse po të vyjtë. Me numër të rastëve. 4 gjyqtarë prime, dhona i dojnë 4 gjyqtarë për ditë, që 10 startë të dhja, si egzistojnë. Ka ti letë. Po që me bo me 255 lëndë? Ha, qysh? Në 250. Po të janë lëndë, se lëndë, qështë. Mos e merë një gjyqtarë të vetë i gjyqtarë. Vetë i gjyqtarë, kërësës. Ka lënë që një mujtë a merë, ka lënë seriose, me duhet me ditë. Tash ka ardhë koha kualitetin me kështë, kantiteti ka lëjmë. Jo, po të kuptoj, po e kemë një problem në përgjithsi në Kosovë, që në krasë me juve janë në kiamet, përshamë. Unë urej që të vjenë një moment të i paguim gjyqtarë, 300 gjyqtarë Kosova, pa posë shka me punu. Urej të vjenë që i moment, po pak si pështirë. Kur gjënë në hupë Kosova si shtetë nëse i pagun 300 gjithëtarë, mas më poshkëm. Mos kurseni të gjithësori, tjeni cikur që keni në dalë fitus. Jo, janë këtë si... Të na thëjmë do të me luftu me qka kije për momentin. Zdje fëmë këtë. Po, ju rajonet tjerë në kohës s'keni kodra në fatëvarsisht i kemë. Në ju japim edhe ju rezervë. E, që ato është problemi, se na do të me shqyquat në tarmen për Prishtinën, që ishme i forcu Jemi japim, në nuk jemi që s'japim. Që e ki gjykatësën gjithë supremë është të Prizrenit. Ki qetrin. Falënderit këtë. Është në morë. Punë në borë. Atëherë falënderit. Besoj që në fund vitit rezultatet të në konë dhe matë mira. Që qëjnë.
Urojmë që ashtu të jetë. Falendesha. Diskutimi rreth kodit etikës për gjyqtor, ju e keni një draft që kryetor, mund është me najtë lirisht, edhe në qitë pikë mund është me najtë së më rëndësi. Falënderit. E keni një draft, mirë po unë sa jemi informum, Komisionin Normativ që ka punuar në draftin ekzistues, edhe disiplinor normal se u duhet më koordinuat gjitha, dhe ka një propozim që ndoshta duhet më dërgu në diskutim ma te për publik kodi, edhe më ju puni punit më shpendot gjithë gjyqtarve edhe gjithë akterve që në ndihmojnë, mënyrë që të ka një afat me dhonë sugjerimet vrejtjet e ty në saj për këtë këti draftin, mënyrë që tjetë një kod gjithë përfshishtë. Unë s'po di në këtë takim a ka nevoj me thonë edhe diçka, po pajtoni me këtë konstatim të mënyrë që mus të him tash në analizë. Mirë po se cili antari këshillit kuptohet që i ka drejt me thonë edhe aj, se cili që s'ka punun këtë draft drejtit e veta. Mirë po ideja ka qenë që me qenë se është këtë që i përket vetë gjyqtarve ma tepër, edhe kanë mu përbol me punën e tyne, me sjellet e tyne të quaj ashtu, ata munën me shique edhe atë aspekt. Në kodrë të kësoj e keni po dhe një pikë tre një ditës që kemë disa kërkesa edhe për... Jo, që lidhet me këto. Me të vërtet jemë situatë që nuk dim që është me vepru tash, a më jullon leje, a më s'më jullon leje, përshka këse nuk u aprovu kjo kodi etikës që i ndërlidhë gjitha që është. Në është me pëlqimin e jo, duhet me ilon edhe këtë... dhonjet përgjegjeve të kërkesave, se keni kërkesat e gjyqtarve që janë të dhonë pësim, që deri sa të rrumblaksohet kodifikimi atëherë me marrë një qëndrim. Sa i përket këtyre kërkesave për dhonjet për ligjerim në për universitete, para prakisht edhe në qëpë se vendosim me i dhonë këto leje, ndoshta kishte me qenë mirë që në para pra kishtë mi kërku dhe informata për këtyne gjyqtarve. Natyrisht në qëpëse hynë në kodë etikës që kanë këtë drejt me ligjeru, se në qëpëse në kodë etikës hynë që s'kanë drejt me ligjeru, atër s'kem që kam ju kërku fare. Mirë për në qëpëse hynë, atërë ose duemi me funkcion prapat draft regulorin që i kemi përpilu se është draft regulorja për... për angazhimin profesional të gjyqtarve dhe atëhere në bazë të atyre shënimeve cilat na i japin të vendosim e jo të vendosim kështu këtërom sepse sa për informat ta gjithë janë të ju dhonë mësim që që ata veç janë në shkeljit ligjit gjithë sepse ata janë të ju dhonë mësim pa leje edhe pa i ditë në fare këto informatat po letim betet kja gjyqtarve dhe në fakt i kishte dasht me qenë punë e këshilit, sepse tash është shkelje e ligjit, nuk është vetëm e kodit. Në kuptimin e shkeljes ligjit nuk e di se në ligje kanë që mune më kojnë në interpretim që jo në ndalu me 25%, gjitha kërkesat jenë jashtë ororit punës, edhe thot dere 25% si pas interpretimi tyne. Ta shkelit ligjit janë nëse na me ato dhona që pëthu me i kërkues, kush ka te i kalu, që ka te i kalu, aja është në dishka tjetër. Mirë po, na nuk mundu me para gjyku tash këtë moment, se qka ka ndo. Urna, a gëjmë? Falënderit, qësus. Unë isha ndollë të pika e parë, faktikisht e kodi etikës profesionale për gjyqtarë. Njovën e kalu me ishim me në punëtori, ku pjesë marës kanë qenë Komisioni Disiplinor dhe Komisioni për Çështje Normative, kemë martu një draft por, mirë po, kur kemë analizuar dhe bazën ligjore të ligjit për këshillin gjyqësor, për ka që është 1934,
u imponu që në vend të një rregullore, përkatësisht në vend kodit etikës profesionale për gjyqtar, që është një sferë tjetër, të përcaktojmë edhe një rregullore të veçantë për kidazi, se çka nënkuptojnë ato përcaktimin e sjelljes të pahishme. Kjo ka determinuar që në fakt ligji për Këshillin Gjyqësor, nëni 34 paragrafi 3, i ka dhënë kompetencë Këshillit Gjyqësor që të nxjerrë rregullore që përcakton sjelljet e pahishme, me që këto nuk janë përcaktuara me ligj. Është pak e habitshme, me që shumica e shteteve spoku të rajonit, sjelljet e pahishme i kanë përcaktuar në bazë ligjore, dhe kjo tash na krijohet një anomali që ne si Këshill Gjyqësor për këtë çështje të bëjmë një rregullore për të përcaktimin se çka nën kupton sjellje e pahishme. Andaj si produkti kësaj ka dhënë edhe një draft rregullore që konsideroj se çë të dy këto duhet dalin në diskutim publik. Ne kemë diskutuar modalitetet. E para është që të shtypen, të printohen kopje dhe të ipen në dispozicion gjyqtarëve gjatë konferencës vjetore. E dyta është që përveç përmes web portalit, që tash është funksional prej ditës djehit, edhe të promovohet fakt portali edhe në kuptimin e asoj që gjyqtarët të japin mendimet e veta, opinionin, komentet lidhur me këto dy akte nënligjore. Dhe treta është një risi që e kam përmend që në fakt aty të krijohet një farë forumi ku do ta diskuton këtë çështje, që të përbëhet kryesisht nga gjyqtarët. Rëndësia e këtij dokumenti të kodit, sidomos kodit etikës profesionale për gjyqtarë, është shumë fesht. Kuptimin e asoj që mos del që Këshilli po e nxjerr një kod etikës për kuptimin e vetvetes, sepse ligji na ka dhënë kompetenca, mirë, por ne po dojmë që kjo diskutohet pak më gjërë, edhe gjyqtarët njoftohen me dispozitat që ka rregullon kë, të paraqesin komentet, opinionet e veta, dhe ne shpresojmë që prej fillimit vitit 2016 ky kod të në fuqi. Është kod, po konsiderojmë ne sfoku si komision normativ, pendoj mendimin e atë kolegëve, që është më i avancuar se kodi më parshëm. Aty ka pas disa gjëra pak a shumë më të përgjithsuara, më të ndërlikuara, dhe këtë tani, por edhe sidomos kjo rregullorja për caktimin e sjelljeve të pahishme, atëherë paraprakisht çdo gjyqtar do të jetë i njoftur se nëse bën një shkelje, atëherë do ta di paraforsisht se çfarë nën kuptojnë ato sjellje të pahishme, me që kemi pasur një interpretim që prej komisioni disiplinor, që prej vetë gjyqtarëve, ndoshta ka njëherë dhe cozat interpretimit që kanë dallun mes këtyre qështjeve ose mes këtyre persona, është të quajmë. Andaj kjo do të regulon këtë sferë, po mendoj. Faleminderit. Faleminderit. Okay. Po mirëm vesh këtu më parem, se ka qenë vesh një diskutim edhe më parem u marrë vesh se që kam atë utje. Që të gjyqtarëve më i dërgu e kopja këty drafteve, kodit edhe ati që ke aji përcaktimin e sjelljes, me e-mail, më i dhonë një afat so me ndoni jo, 10-15 dit me dhonë komendit e tyne, nëse së qysht me një vesh jo. Po ashtu edhe gjitha këterve, normal që ata që përna ndimojnë e u leksit, sajdit edhe Human Dynamics. Unë po menoj, letë është 15 dit, përshka këse janë pak edhe mujt, edhe mas këtyne komenteve atëherë, po shqyqojmë se di unë e s'qa njëve, mu boni pe gjyqtarëve, s'po di qëfar formë organizimit me kona jo. Jo, ajo është një platformë elektronike e komunikimit, dhe me thonë, për tali ri mundësën që nëse ka dikur në një paqarsin do një pyqje, e vendos pyqje në atë në forum, edhe mandej, ose dikush prej komisionit, ose qetre mundet me komplement, me përmirësu, ose me, këmë thonë, mi përgjish, barësisht qëfar dilje me ka, ose ide, ose... Kjo është pak më komplikume për momentin. Unë
tash s'po e personalizoj këtu, po them që ndoshta më mirë do të ishte që kjo të bëhet përmes shpërndarjes së këtyre dokumenteve secili gjyqtor, edhe pastaj me një vërejtje që brenda periudhës 10 ditore, 15 ditore, ashtu siç do të vendosim, ti paraqet komentet e tyre dhe pastaj ne si komision edhe një herë ta shqyrtojmë, edhe pse ndoshta kish më e lehtë jo në konferencë, jo, se në konferencë nuk vinë gjithë. Me siguri që nuk vinë gjithë gjyqtarët, por ndoshta më e lehtë kish më qenë që sekretariati nëpërmjet të kryetarëve të gjykatave t'ja u shpërndan, kryetarët e gjykatave ja shpërndajnë kolegiumit gjyqtarëve, edhe në kolegium mundën mi diskutu, apo qysh e zgjedhin ata mënyrën me i diskutu, është tjetër sen, ja u japi ma fatin 10 dit, 15 dit, edhe ato vrejtje pastaj në mënyrë të organizume në i sjelin, gjithë, kur t'i në përmjet kryetarëve, se na e kem pikën, apo atë kontaktin në përmjet kryetarëve me gjyqtarët, kështu që ma e leta kish me qenë kjo, me im letë gjitha ato vrejtje pastaj edhe me qka mundemi me nëzirë prea tyjit me përfundu këto draft regulore edhe këtë këtë. Besoj që kjo është mënyra ma e letë. Me rëndësi është më ju dërgu, apo fë kopje fizike, apo që është më rëmë vesh. Normal, në kopje fizike nëse i dërgohet i jepet ato komentin, që për na fatë për i 15 ditë dhe me dhonë komentet edhe... Okej. Po jetë që me kopje fizike me i dërguë se cilë e gjyqtarë. Edhe elektronike, elektronike, pasaj se cili kryetarë në përmjet të stafit vetë i shumëzojnë, atë i dërgojnë kretikime. Oke, falëndirët. E kemë pikën e arshme që lidhet me këtë pikë, edhe ato që i bisedu më herët. Po me ndoni që du të për miratim të ty në kërkesave duhet me prit për shkak kësaj situatet krijuar. Tash në këtë moment unë po pajtona dhe me vale me kërku diçka, po na pa pas një bazë në asmunu me kërku diçka për gjyqtarëve kërkuzve në këto kërkesa që kam parashtru në këshillë gjyqësor. Atëherë kjo pikë mbetet pas kompletimit të këtyne akteve në ligjore që i diskutu, edhe meret një qëndrim, do me thamë për gjithë minyrë unike, përshkak se nëse shkojnë, minyrë individuale, tash është problem. E kemë pikën e gjashtë regulorës për bodin e projektit SMEL, me të thamë drejten, Fatmiri nuk ka pas mundësi marë, nështë ta kishë mujtë me nga spigu pak ma në detalje këtë regulore, ma tepër i përket bordit drejtues të projektit. Ska diçka po u tosht mu aprovu në këshill, përshkak kjo ndoshta ishtë duftë edhe të dy këshillat mu majtë përshkak si jënë e përbasht, po nuk po ke mundësi mu taku me këshillin tjetër nëse dojmë i aprovu në atër në presëm dhe këshili prokurorial me aprovu edhe tani me vazhdu. Zia, keni lezua, ka vrejti, as ka vrejti, me thonë drejten. A kema këpo të diqka konkret? Sa i përket kësaj regulorës projektit TIC-SMEL, birolin dhe vërimtarin e bordit drejtus të projektit, sporit e nenin e qëllimi regulores të shtohet, nëse veç po shkojmë me ndryshime, ose me amendemente më të shumë. Qëllimi regulores përcaktohet, ma spori është përbërja, të shtohet që kjo përbërja, pastaj të vazhdohet me roli, mënyra e punës, organizimi dhe funksionimi. Qëto e të fjolla përbërja? Në që dhe vetë njëni tre e tëtë përbërjën e bordit drejtus. Njëni dë të shprejët e përdora regulorja e punës për funksionimin e bordit drejtus, që nuk është harmonim e vetë titullin e sajt. Duhet tjetë konsistenta dhe me titullin. Titullit të të role dhe vëntaria e bordit drejtus, këtë të regulorja e punës për funksionimin e bordit drejtus. Harmonizohet kjo me titull.
ndoshta do të ishte kjo. Te neni 3, unë shtoni dispozitë të gjitha takimet e bordi drejtorës vazhgojnë nga Uleksi. Unë s'pe kuptoj këtë... A është obligative që Uleksi të vazhgojnë? Me donatorin që edhe Uleksi me që pjesë e monitorimit, a vazhgimit, a s'pozitë. Në rrashtë se... Faktë është në plan strategjik tik, smil që i kameratu këshilit, kjo pjesë që Uleksi me qenë i involum një ose tjetër mënyrë këtë projekt, shu që për këtë arsye është vendosë. Mirë, po të pasuar. Në një katër, tek... Monitorat. Jo, unë po e kuptoj që këto nëse s'ju vazhgon, s'pe di kush në këtë botë drejtusë. Por nëse nuk ju vazhgon e Uleksi, atëherë ju s'muni me mojtë takim. Ta nuk duhet tjetë normë imperative. Mund, duhet me qenë një formulim. Qka nëse një përfaqësues e Uleksit nuk është aty, atëherë i vjen që ky takim nuk do të mbahet. Gjitha takimet e bordit drejtues mund të, ose mund të jetë pjesëmarrës edhe përfaqësues e Uleksit. Jo, ma te pre kena pas agim se Uleksi nuk është vendimarës në këtë takim. Kryesues. Dhe zvatan edhe zvendos. Vetë formulimi, bo, gjitha takimet e BD-s vëzhgojnë nga Uleksi. Nga personelja, nga përfaqësuesi tia, pa e Uleksi tash në kuptimin e soj është. Tre formulohet, më shkurt, më smet. Po, e gjithë në fjallë. Tek kryesuesi bordi drejtues në 1-4, po më duket janë përsërit, 1-2 është mirë, 3 dhe 4 që është po thuj se e njëti. Caktonë rëndin e ditës takimeve të bordit, a në një paragrafi 4 është thret, drejton, kryeson takimet e bordit. A nëse i thret, i drejton dhe i kryeson, atë normalisht që edhe caktonë rëndin e ditës. Se kjo, ose të fuzionohet që kjo caktonë këto, më zbonë, 3-4 paragrafi. Të një 5, vetëm mos shkonë këtu, kryetori këpë këstët, kryesusi do tjetë. Në një 4. Pika 5. Nishi 2 është në regu. Jo, jo, të pika 5 e kom me dhone një drejtë. Ta aprovoj vendime. Po, se nuk mund me aprovu, bordi merë vendime si kolegjum, kështë që me fshikre. Ta është kryesusi të aprovoj vendime të bordi. Ta është ta mësi ka posë mi nënshkru. Po kjo së... A jetë të nënkuptuat? Se tash kryesuesi del, do me dhe në nivel në bibordin e drejtues, që është, kjo është një prej antarëve dhe nuk mund të ketë primot. Fshjet. Të fshjet paragrafi 5, edhe 3 dhe 4 që të fuzionuan, bëhet njësër. Të neni 5, zëven së kryesuesi bordit është kryetari KPK-s, kryesues dhe tjetë. Së po di që e kanë ata vëmdo, a kryesues? Ja, kryesues është pa dhe tjetë. Kryetore ka në? Po, bre. Po, a? Vi sigur të? Në leqë. Po, të rrhiqë në leqë. Së në më në në. Këto ishën disa prej një leqëzimit shpetit shpetit, se në shtë akohet. Të shkëllë në të të këvarumë. E regullëme në aspektin teknikë, sepse paragrafët nuk jenë të listume, numrume. Edhe dikun bordi referohet si BD, dikun si bord drejtues, dhe më thonë nuk ka konsistens, edhe atë të regullon konformin i dyfë dhe shprejve të përdojnë. Unë e kam një propozim që letë regullohet edhe njëherë diskutohet për miratim në këshet. Unë e nuk e kam... Se është pak shpejt, ku më dohë këtë se ka nevoj me ndërhyjtë, ma shumë. Edhe të mënyra e forumit kemë, se këna mundohë me gjithë një solucion se si do të votohet edhe mos me mbi votu, dikon po është pak problematike të diskutojme dhe herë të qysh merën vendimit. Në në tëtë. A që të tash përfaqësu si Ministria Drejtësis, Administratët Gjytësore, kanë rëllë kështë dhënës, andaj edhe antarët e soj nuk kanë të drejtë votë. Tu i pas këndo këta dhe dënë. Vështë që tash me këto me 500, praktikisht e paski bon jo funksionan këtë bërë.
se keni bon një numër prej 5 antarëve me të drejtë vote në BD. A këtu që ta 5 që janë të porta kanë drejtë vote, 2 tjertë nuk kanë vote, dhe më dhe që faktikisht pa që ta 5 nuk funksionon. Ka që ndosh në shta me ullë pak numërin, që është këta smujnë automatikisht gjithar me mërë pjesë. Që që ata të neni tetë aty diqka të marë, mujna me plëcuve ma vonë. Si ja u hikë Ministria Drejtësis për i bërë, asë kanë dërgu për basus. Në alene edhe në hepë diskutoj edhe me kryprokurorin edhe krysus, kryetarin e kryprokës mënyrë që se s'ka qenë agente një frej edhe pak se kërket përkomjes edhe të shqyqojnë marja vendimeve se nuk ka qenë në kohën në atë kohë kryprokurori Gjumezi po dhe e ka deleguje të ishë nëjse, të shqyqojnë. Kjo është pjesa publike, pjesa tjetër është e mbyllur. Një 5 minuta. 10 minuta pauzë.